Doja t'ju pyesja përsa i përket rasteve. 11 tham në Tiran edhe në Durrës. Bëhet fjalë për fëmi të vaksinuar apo të pavaksinuar? Atëherë, Ilir, si që po e thonim edhe pak minuta më parë, janë 11 fëmi, 6 për cilve kanë histori, kanë lidhje familjare me njëri tjetrin, 3 fëmi janë të njëjtës familje nga kryeqyteti dhe 3 fëmi janë nga Durrësi, po të njëjtës familje. Kemi vetëm një rast, është interesante, sepse vetëm një rast është pa lidhje me rastet e tjera, i përket një fëmije po nga qyteti i Tiranës dhe është 2 vjeç, është fëmijë pa vaksinuar. Sa i takon totalit të rasteve? Pra 11 rasteve të infektuara me frut, që janë rastet e para për 2024, por jo rastet e para të infektimit me frut, sepse si që tha edhe zonja Tomini, ne kemi patur rastet e infektimeve me frut ndër vite, vitin e shkuar në 2023, kemi patur 9 raste të konfirmuara në total. Ajo që farë vlen për theksuar është rritja e rasteve dhe ndërkoj që do të presim edhe të tjera raste, gjasat janë, pra që do të kemi të tjerë fëmi të infektuar me frut, si pasoje uljes të mungesës vaksinale. Ka qënë pikrisht kjo një nga thirrje që Organizata Botërore e Shëndetësisë ju ka bërë të gjitha shteteve në rajonin Europian, që për vitin 2022 dhe në vitin 2023, ku u pase rastet në gjithë Europën nga 2022-shin, në 2023-shin u 30 fishuan. Pra në kemi patur në 2023-shin 22.000 rastet të fëmijëve me frut në të gjithë Europën, përfshirë edhe 9 rastet që ka patur Shqipëria. Por duke kryer tek viti 2024 dhe 11 rastet e para, shumica e fëmijëve kanë qenë të pavaksinuar. Pra rastet e para kanë qenë të pavaksinuar. Ajo çfarë është vërtet problematike është se një pjesë e fëmijëve, të cilët kanë qenë edhe të vaksinuar, përkatësisht, më lërë që t'i lexoj që t'jem edhe korrekt, 2 raste të vaksinuara janë infektuar, kanë qenë fëmijë të moshës 6 dhe 9 vjeç, janë infektuar pikërisht në shërbimin e pediatrisë, ndërsa kanë qenë duke marrë një trajtim spitalor për shkak të virozave dhe smundshmërive të ndryshme që janë aktualisht në qarkullim, kanë qenë në kontakt me fëmijët e infektuar të familjes nga Tirana, që kanë qenë po të hospitalizuar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe për pasoj janë infektuar. Por duhet theksuar që 2 rastet e fëmijëve që kanë qenë të vaksinuar me të dyja dozat e vaksinës së frutit që bëhet në moshën 1 dhe 5 vjeç, e kanë kaluar me një simptomatik të lehtë. Pra, ekspertët e kanë thënë edhe më herët që të gjithë fëmijët që kryejnë vaksinimin kundër frutit në moshën 1 vjeç, që është doza e parë, dhe në moshën 5 vjeç, që është doza e dytë, kanë një mbrojtje me 96%, pra nuk është se nuk preken fare nga fruti në raste sporadike, por ato e kalojnë pa fatalitet, sepse fruti konsiderohet dhe si një sëmundje që mund të shkaktojë edhe vdekje.